Deputeti i PDK-s Ardian Kastrati ka thënë se propozimi i kryeministrit Albin Kurti që asociacioni komunave serbe të bëhet duke u bazuar në modelin kroat është mashtrim. Ai thotë se ka biseduar me profesor në Kroaci ku ka studiuar për këtë propozim. Modeli kroat është kot, është tipike për Kurtin mashtrues, Kurti fullerant, është ka ardhur koha me i tregu drejt popullit, thotë ai. I kam thirrë disa profesorë atje ku kam studiuar në Kroaci. Ky këshill është jashtë funksionit prej 98-s. Pse e propozon në vrasjen e premtimeve të tij? Është se kemi edhe mish kroat dhe kur përmendet Kroacin, këtu atëherë shikohet si e mirë, por ai asociacioni i thatë që të Mustafës që ky e kundërshtonte do ta bëj. Është kamuflimi i Kurtit për autonomisht ton Kastrati.